Kjo është çfarë ka mbetur nga djegje e makinës në oborrin e shtëpisë së Xhelila Lushit në fshatin Halil të Krujës. Zjarri është vënë orën 2 të natës. E para që ka vënë re situatën, ishte e zonja e shtëpisë, e cila me njëherë ka alarmuar pjestaret e tjerë të familjes. Flakët janë munduar që t'i shuajnë vetë, teksa lajmëruan edhe zjarr fiksit. Për mediat thonë se nuk kanë konflikt me askënd. Asi lejë, konflikt asë me asni, ma. Rajmë punë tonë, ma, si nga punë me asni. Më halët tona. Por veprimin e konsiderojnë të ullët. Ne, punë tonë, si bim qafë kujtë, si këshën, akupte. Fishë djegën makinën, për këta sen burë, akupte. Se t'jen burë, atë dalin për balë, zëtë. Ta djegën makinën, atë gjenë, ma. Për ngjarjen, policia ka nisur hetimet për veprimet të qëllimshme, ndërsa janë bledhur edhe provat, nga hyrja me dhunë në ambientet e banesës.